Lidha Demokratike e Kosovës është ndakorduar që qeveria të ndahet proporcionalisht 5 ministri për LDK-n dhe 5 për vetëvendosjen si partner kryesor qeverisës. Jemi pajtuar poshtu që zëvendës në vërtet kryeministri dhe një zëvendës kryeministri të takoj lëvizjes vetëvendosje dhe në nas në rast nuk e kemi shtruar që është jene kryeministrit, sepse parimisht jemi pajtuar që nga fillimi, ndërka që zëvendës kryeministri parë dhe kryetari kuvendit të takoj Lidhës Demokratike të Kosovës. Nga njënën kryetari kuvendit, si pas Kushtetutës Republikës Kosovës, të takoje se cilit nga grupet parlamentarë. LDK propozon kandidatin për president, i cili plotëson gjitha kushtet dhe gjitha kriteret kushtetuse, dhe ne mbesim pas asaj që pas zgjedhjes presidentit, i cili do të përkrahet nga lëvizja vetëvendosje, lëvizjes vetëvendosje të ipet, ose lëvizja vetëvendosje të merë, një ministri nga LDK-ja, dhe me këtë proporcionin qeveri do të metet 6-4, sa i përket ministrive, por nga momente që zgjidhet presidenti i Republikës Kosovës. Ne kemi logaritur se në gjitha këto variante, lëvizja vetëvendosje do të ketë më shumë pozita, sepse tani do të ketë 7 pozita qeveritare, kryeministrin, një zëvendës kryeministër dhe 5 ministra, si dhe ashtu si që ka kërkuar 2 kryetarë të kuvendit, ndërka që më vonë kur do të bënim ne zëvendësimin me president, ne do të mesim praktikisht me 7 pozita, ndërka që lëvizja vetëvendosje do të këtë 10 pozita duke përfshirë edhe një ministri që ne do t'ja partnim lëvizjes vetëvendosje. Nëse lëvizja vetëvendosje nuk është gati për këtë marrëveshje dhe shëh Lidhën Demokratike të Kosovës si penges, atëherë unë po deklaroj sot me pëlqimin e kryesisë se Lidha Demokratike e Kosovës është e gatshme të heqë dorë nga gjitha kërkesat për përgjegjësi institucionale dhe nga gjitha pozitat, duke ja lënë këto lëvizjes vetëvendosje. Ne e konsiderojmë këtë se ata dëshirojnë ta zhbëjnë marrëveshjen që kemi pas më parë, do të cilën praktikisht e në kemi përmbyllë, sepse marrëveshjen për ndarjen e ministrive ne kemi përmbyllë me vetëvendosje. Bile ka qenë vetëvendosja e parë, cila ka thonë publikisht se e punë është kryer dhe ata kanë pranuar atë marrëveshje dhe kanë pranuar kriteret mbi të cilat ne kemi bërë ndarjen e kësaj. Dhe ne konsiderojmë se s'kemi asnjë arsye që të kthehemi pas të bëjmë kombinime, të bëjmë tani pazare, sepse këto pazare në janë adresuar neve për të shihet që janë tonat, por që të vazhdojmë edhe matutje ta gjejmë një zgjidhje për presidentin e vendit, sepse tjera duhet i kemi diskutuar disa herë dhe s'shofim asnjë arsye që ta bëjmë një hap përpara, dy hapa pas në marrëveshje. Nëse lëvizja vetëvendosje nuk është gati për këtë marrëveshje dhe shëh Lidhën Demokratike të Kosovës si penges, atëherë unë po deklaroj sot me pëlqimin e kryesisë se Lidha Demokratike e Kosovës është e gatshme të heqë dorë nga gjitha kërkesat për përgjegjësi institucionale dhe nga gjitha pozitat, duke ja lënë këto lëvizjes vetëvendosje, pra LDK-ja shpreh gatshmërinë që të votoj pas një kusht me 28 deputetë e saj formimin e institucioneve treja të drejtuar nga lëvizja vetëvendosje. Shprehim pashtu gatshmërinë të votojmë kandidatin e lëvizjes vetëvendosje për kryetarin e kuvendit, si dhe qeverinë e lëvizjes vetëvendosje pa LDK-në, në qofë sa ata nuk janë gatshëm që të bashkëpunojnë me ne edhe të bashkëqeverisin me ne, por ne jemi shumë të interesuar që çështja qeverisë edhe çështja e institucioneve të zgjidhet në mënyrë që në këtë vend të funksionojnë institucionet e Republikës Kosovës.